Në vazh të fesës së madhe të Pashkëve, përfaqësues të kishës ortodokse të Apostull Pavlit dhe Shënastit, kanë vizituar ditën e sotme të moshuarit që gjenden në shtëpinë të moshuarve në Durrës. Ata kanë ardhur pranë tyre për t'i dhënë vezën e kuqes, simbol të Pashkëve, dhe për t'i treguar që ata nuk janë vetëm. Në kishën tonë përpiqemi që këto festa të mos i mbajmë të mbyllura brenda guackës së kishës ose brenda institucionit të kishës, por përpiqemi që t'i shpërndajmë me të tjerët, pra ta ndajmë këtë gëzim me njerëzit e tjerë. Edhe sot zgjodhëm me disa besimtarë të kishës son, edhe grupin e rinor të kishës, të bëjmë një vizitë në qendrën ditore të përkujdesjes ditore, ku takuam shumë njerëz të cilët edhe i njohim, edhe ndjehemi në një ambient shumë të ngrohtë me dashuri, edhe shohim edhe kujdesin që ushtrohet për këta njerëz këtu. Ne erdhëm që t'i urojmë Pashkën dhe këtyre njerëzve dhe të ndajmë me ta disa momente. Ndërkohë vetë moshuarit shprehen mjaft të kënaqur nga vizitat që janë bërë dhe janë mjaft të lumtur në qendrën ku rrinë, pasi këtu ata kalojnë pjesën më të madhe të ditës. Qendra ku ne jena është i qendrë e cila nuk shërben vetëm, është një anë ekonomike, por mbi të gjithë shërben nga ana dashuri psikologjike, dash ana shpirtënore. Se mosha jonë, që jemi mosha e tretë, nuk e ku kalon ditën, kurse këtu jemi botë të manë si vlezër e motra me tjerë që janë atje në dhonë tjetër, kalojmë ditë në kanëshme. Këtu neve kalojmë në këtë qendër të moshuarve në mënyrë të shkëlqyer. Vim, argëtojmë, kalojmë kohën se jemi si të vetmuar dhe argëtojmë. Kemi një personel të shkëlqyer, këto vajzat në shërbej në mënyrë shëmbëllore. Jemi aq rahat për moshën e tretë, sepse ne vetëm një copë pension kemi dhe nuk na del dot pensioni. Kështu që kemi, kishat na vinë, na ndihmojnë, na japin diçka. Shumë mirë. Faleminderit, lavd edhe për jush faleminderit, lavdi Zotit. Krishti u ngjall. Faleminderit që keni ardhur e për më tepër që kemi kaluar një gëzim të madh të Perëndis, e gëzuar qofshim për tan jetën. E ju që jeni direkt përçuesit e saj, na vini na kujtoni dhe na futni edhe një herë besimin ndaj Perëndis. Në këtë qendër gjenden aktualisht 110 të moshuar, të cilët jo vetëm kalojnë disa orë të ditës këtu, por ushqehen dhe me trevag të ushqimi.